Ciao Jesus Christi, iam Don Lorenzo Rossetti, iam professor pedagogicatur Schoder per antropologie teologiche ed teologie dogmatiche de Hurien Mysterien Christi. De deschant te bei nye takim ed per Radio Marie ne lidie me atoce si pas meie do tiet sfida e arcme me e mave ngana ideologiche ne lidie me kishen Paca shum sicur se ca cian comunismi në shekullin e kaluar, un mendoj se transhumanizmi do tjetë në këtë shekull. Çfarë është transhumanizmi? Un mendoj se në botën shqipfolës nuk dëgjohet shpesher këtë term, edhe bile edhe në italisht nga vijon nuk flitër shumë, kurse në botën anglosakson edhe në Francë tashmë ka një mendim, një reflektim edhe filozofik edhe teologjik mbi këtë punë. Por edhe në gjuhën italiane nga disa vite është zhvilluar një reflektim edhe nga ana kishtare. Çfarë është transhumanizmi? Si thot fjala, transhumanizmi është një kërkim që të tejkalohet njeriu. Transhumanum, që të shkosh për tej njëriut. Njëriu ashtu si që e njofim. Njëriu homo sapiens, dhe më thënë kjo njëri që existon që nga mira e mira vite me aftësi të veta, por edhe me kufizimet të veta. Edhe kjo ideologi që është një galaksi mendimesh, nuk është mund të themi një doktrinë unike e vetme, por ka shumë nuance, shumë ngjyra të ndryshme, por në fund, në thelb, ka një qëllim të përbashkët. Është që ne të prodhojmë nga ana shkencore, teknologjike, mjekësore, një njeri i ri, një njeri që është shumë i fort, shumë me aftësi jashtëzakonisht superiore, më të mëdhenj se sa atë që kemi tani. Edhe kufizimet më të njohura të njeriut e njohim shumë mirë. Dhe janë si tre motra të zeza që do të takojmë të gjithë në fund të jetës sonë, që janë sëmundja, pleqënia, edhe vdekja. E pra mja, këto filozofët mendimtare, shpesher janë edhe shkencetare, ose ndërmarrës ekonomiste dhe informaticianë, ata synojnë që të tejkalojmë këto tre kufizimet, sëmundja, pleqënia edhe vdekja. Do më thonë që të fitojmë një njëri të ri që të jetë i pavarur nga sëmundje, dhe më thënë që mund ketë një shëndet të plot, edhe në mënyrë gati të pakufi, dhe më thënë që pleqnia të fitohet edhe ajo, përshka këtë reversal aging therapy, dhe më thënë që qelizat tona mund të ripërtrihen vazhdimisht, edhe që të mos njohin procesin e vjetërsimit. Do më thënë që njeriu të mos bëhet i moshuar, që të qëndroj gjithmon i ri. Gjithmon i ri, gjithmon me shëndit të mirë, edhe me një fjalë që vdekja të i kalohet nga ana shkencore, që njeriu të bëhet i pavdekshëm. Homo immortalis, njeriu i pavdekshëm. Kjo është qëllimi i kësaj lëvizje të mendimit që quhet transhumanizmit ose edhe posthumanizmi ose edhe ekstropizmi. Janë tre fjalë që e kanë pak a shumë të njëjtën kuptim, do më thënë që ne të i kalojmë njeriun që të shkojmë kah një realitet që është mbas njërzore, një realitet që është tamam mund të themi
artificiale ku në përmjet bashkëpunimit konvergenca të ashtu quajtur NBIC, NBIC në BIC, në anglisht është nanomedicine, nanomedicine është mjekësia që shkon tek 1000 milimetër, do më thënë që mund të arrihet për të shëruar gjënat milimetrike, do më thënë që janë absolutisht pa imaginueshme, por që tani me vegla teknologjike që kemi janë të mujtura, që ne të bashkëpunojmë nanomjekësi, bioteknologji edhe terapi gjenike së bashku me informatike dhe cognitive sciences, do më thënë inteligenca artificiale. Edhe ka këtë bashkëpunim, këtë konvergencë mes këtyre shkencave, mjeteve teknologjike, që si pas këtyre ideologëve, si pas këtyre teoriciste, mund të garantoj në të ardhmen këtë arritje që ne të kemi një njëri që të ketë një shëndet të mirë për një kohë, për një afatgjat, pa afatgjat, do më thënë pa afat, pa kufizuar, pra një njëri gati i pavdekshëm. Kështë qëllimi, edhe kujdes nuk janë njerëz pa mend që janë duke teorizuar këto gjënat, por janë njerëz shumë, shumë inteligent edhe shumë, shumë të fuqishëm nga ana ekonomike, financiare, mediatike edhe sociologike. Mund të themi se djepi i transhumanizmi është Silicon Valley në Kaliforni, në Amerikë, atje ku janë ndërmarjet më të rëndësishme, më të fuqishme të botës. GAFAM, Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft. Edhe së bashku me këto firmat, ka edhe qindra, qindra qendrat laboratoret që janë lidhur edhe me shtetit, e shpesher me industri ushtarake të lidhur me NASA, me agjenci për teknologji aerospaciale amerikane, që janë duke punuar për këto qëllimet. E janë duke investuar miliardë dolarë edhe në shumë vende të Europës veriore, në Angli, në Zvicri, në Norvegji, në Danmark, edhe në vende tjera të veriut Europës, janë shumë laboratora që janë duke investuar shumë, shumë lek për të fituar këto gjanët. Ju kuptoni se qëllimi i fundit është me të vërtet një arritje që ishte pa imaginueshme më përpara. Edhe ju mund të shikoni disa filmet të shkenca fiksion, fantashkenca, për shembull Welcome in Gattaca, In Time, Blade Runner, të gjitha këto filmet na japin si një shije për atë që këto intelektuale ndërmarësit janë duke kërkuar që të realizojnë. Edhe kujdes, mos nënçmojmë, mos nënvlerësojmë shkenca, fantashkenca, sepse science fiction heret apo vonë mund të realizohet. Nëse ju mendoni se literatura fantashkencore të shekullit 19, Jules Verne, që fliste për anije që shkonin nën ujë, për avionet, për këto qënat, janë krejt realizuar në shekullin 20. Kështu, duhet kemi parasysh se këto edhe imaginata fantashkencore kanë një bazë që mund të jetë shumë joshse, edhe që ka shumë njerëzit që janë duke shkuar në këtë drejtim.
edhe nga ana njerëzore, nga ana antropologjike, flitet shumë për një koncept që quhet cyborg. Cyborg është një fjalë angleze që ka bashku dy termat, cibernetike, që është domethënë artificiale, që është teknoshkencore, e organizmi. Është një organizëm I ndërtuar në mënyrë jo natyrore, por në mënyrë artificiale. Edhe qëllimi është se edhe gjithë njeriu të kalojnë nga rasti tek zgjedhja, from chance to choice, nga rasti tek zgjedhja. Unë nuk do të lindë më një fëmijë në mënyrë rastësore, por do të lindim në mënyrë artificiale, sigurisht me fekondim artificiale, edhe unë do të zgjidh ngjyrën e syve, unë do të zgjidh gati-gati kuocient intelektual, aftësi intelektual të fëmi të mi, ngjyrën e flokëve, edhe ndoshta unë do të parashikoj të gjitha aftësit e ti, edhe duke shmangur mundësi për patologji genetike. Ju kuptoni se këtë projekt është krejtësisht I lidhur me një plan, një projekt krejtësisht ashtu quajtur eugenetik. Eugenetik, do më thënë eu është mirë, genetike është lindja e fëmijëve, që fëmijë të lindin të mirë e shëndosh. Edhe ju kuptoni se kjo është një qëllim, kjo është një qëllim që është shumë tërhese, shumë joshse, sepse është me të vërtet një premtim për një njerëzim të lumtur, shëndosh, të bukur, por kujdes. Unë jam I bindur që kjo është një sfidë shumë e madhe edhe ndaj njerëzimit, edhe ndaj kishës. Edhe që kisha duhet të pohoj kujdes, shkenca shumë mirë, teknika shumë mirë, por ju lutemi, mos prekni njeriun. Mos kërkoni që të ndryshoni njeriun, sepse njeriu është I paprekshëm, njeriu është I shenjtë. Është shumë mirë që mjekësia të jetë shëruese, por kujdes, mos kërkojmë që mjekësia të përmbys njeriun, të shndërroj krejtësisht njeriun duke kërkuar që të bëj prej njeriut si një zot nga ana shkencore. Ju përmend vetëm që të kuptojmë një dokument shumë interesant që na jep pak një ide për mentalitetin e këtij transhumanizmit, është letra drejtuar nënës natyrës, hartuar nga një mendimtar transhumanist që quhet Max Moore. Moore është një mbiemër fiktiv që do thotë më shumë I përparuar, enhanced. Enhancement është shtesa, njeriu që është I shtuar, është I augmentuar, është më I madh se përpara. Ai thoshte kështu, shumë e dashur nana natyre, ajo që ti ke krijuar në ne është magnifikë, vërtet, por prapse prap është shumë papërsosur. Duket se ti ke humbur interesin për zhvillimin ton, për evoluimin ton, pak a shumë 100 vjet përpara, ose ndoshta ke preferuar të presësh që ne të bëshim prej vetës son hapat të më vonshme. Në çdo rast, fëmijëria jon është duke mbaruar. Ne kemi vendosur që tash e tutje ne do të korrigjojmë kushtetutën
domethën thelbin e natyrës njerëzore. Ky është qëllimi. Tashtutje ne e marrim në dorë evolimin ton, zhvillimin ton. Deri tani është natyra që ka bërë punën e vetë, që tani është njeriu me të ardhurat të veta, me pasurit të veta shkencore, teknoshkencore, mjekësore, informatike, mjekësore, që do të zhvilloj e do të prodhoj një njeri të ri. Kështu, shumë të dashur keni kuptuar se si qëllimi i parë, i fundit, i transhumanizmit është që njeriu të arri tek një nivel zhvillimi të vetë krejtësisht të ri, që nuk varet më nga natyra, por është në dorë të shkencës. Në mënyrë që njeriu të jetë krejtësisht i shtuar nga ana e aftësive të veta fizike edhe mendore, intelektuale, në përmjet një enhancement, një shtesë artificiale që bën që mjekësia, për shembull, nuk është vetëm më për të shëruar, nuk është më mjekësia shëruese ose terapeutike, por është një mjekësi shtuese që e shton aftësi njeriut. Për shembull, ti ke një miopi, unë jo vetëm të shëroj nga miopin që ke, por bile unë të jap mundësi që ti të shikosh si një shqiponje, dhe më thënë që ti mund të shikosh kilometrë largë. Unë jo vetëm të shëroj nga ana e aspektit të dëgjimit, që ti je shurder, unë jo vetëm të shëroj nga problemi që ke për të dëgjuar, por të shtoj aftësin tënde për të dëgjuar edhe gjurmët që ndodhin qindra metra larkë. A kuptoni si një njeri bionik, krejtësisht i shtuar nga ana e aftësive të veta, trupore edhe intelektuale, sepse këtë e shkon edhe për trurin, për kujtesën, për aftësi për të arsyetuar, është si një doping, si një vegël artificial për të shtuar aftësit që ke nga ana edhe e arsyetimit e punës trurit. Ju kuptoni se kjo është qëllimi, edhe qëllimi nga një anë duket pak fantazioze, por është shumë, shumë jose, shumë tërheqse. Tashmë në Kinë e kanë bërë si një sondazh, a do të ishtë në favor që ne të ndryshojmë ADN të fëmijëve tuaj duke shtuar kapacitetin intelektual të fëmijëve tuaj në përmjet një ndërhyrje genetike. Ju kuptoni se kë është me të vërtet një sfidë e madhe, sepse atje bëhet fjalë për imazhin, për konceptin e njeriut që kemi. E sigurisht, koncepti që është marrë prej njeriut nuk është ideja krishten për njeriun. Njeriu si i krijuar në përngjasimin e Zotit, me një shpirt, me një thirrje për bashkëbisedim me Zotin, që realizohet në përmjet shenjtërisë, në përmjet dashurisë, por është një njeriu që është krejtësisht një qenje biofizike, edhe është ky njeriu i ka të ndisur në nivelin e vetë, vetëm trupore edhe të trurit, që është synuar që të shtohet, që të përmirësohet, që të bëhet një mbi njeriun. Sigurisht duhet të theksojmë se mbrapa këtyre ideve është sigurisht një sasi stërmadh interesash ekonomike, edhe ushtarake, sigurisht. Gjithka filon nga lufta, mund të imaginoni se të krijohet një njeri gati superior, me aftësi jashtëzakonshme për të vrapuar, për të duruar
kushtet të mershme, ngrohtësi ose ftofje, që është një njeri që ka aftësi jashtëzakonshme për të shikuar, për të, është një armë e madhe në dorë të ushtrive, e ka interesat jashtëzakonshme edhe për Big Pharma, këto ndërmarje farmaceutike që për shembull në lidhje me këtë fekondim artificial, këtë krijim e fëmijëve sipas çefit të prindërve, është një biznes i jashtëzakonshëm që është marrë në dorë. Ajo që unë tani dëshiroj që të theksoj, para që të propozoj një dalim, një shoshitje krishten, një vlerësim i krishten, është fakti se transhumanizmi tashmë ekziston në nivelin social. Dhe është fakti që ekziston një loj dëshirë për të tejkaluar njeriun, për të tejkaluar natyrën që tani nga anë shoqënore. Për shembull, ju mund të imagjinoni gjithë ky hov për të ligjëruar në lidhje me abortin, në lidhje me ashtu quajtur martesat homoseksuale, me fekondim artificial, me adoptimin, birësimin nga ana e ashtu quajtur çifteve homoseksuale. Çfarë është atje? Pse gjithë ky hov, ky mentalitet që është edhe jo rastësisht është favorizuar nga të gjitha këto ndërmarje të mëdhenj, edhe financiare, edhe këto firmat më të forta që janë duke financuar këto gay prides. Pse? Unë kam arritur tek konkluzioni se gjithë kjo është me synim që të anashkalohet natyra. Dhe kjo është faza e fundit e shekularizimit. Shekularizimi, ju dini, është një proces që shkon bashkë me një shkrishtërimi, me një humbje e shpirtit të krishten. E mund të themi se faza e parë ka fillu me Lutherin. Lutheri ka të ndisur, ka zvogluar rolin e kishës. Voltaire, iluminizmi shekullit 18, ka vazhduar duke anashkaluar rolin e krishtit. Këtu mohohet edhe kisha, edhe krishti. Nietzsche, shekulli 19, profeti i ateizmit, e ka mohuar edhe kishën, edhe krishtin, bile edhe Zotin. Vrasja e Zotit. Por tani kemi mbretur tek pika e fundit e shekularizimit, që është mohimi jo vetëm e kishës, jo vetëm e krishtit, jo vetëm e Zotit, por bile edhe vetë natyre. Vetë krijimi është eliminuar. Edhe njeriu bëhet krijues i vetvetes, Zot i vetvetes. Unë po shoh në këtë lëvizje transhumaniste, e nuk jam i vetëm, shumë mendimtarë, shumë filozofët, teologët katolike e kanë këtë përshtypje, Olivier Rey, Fabrice Adjadj në Francë, por edhe Tiziano Tintino Tosolino në Itali, kanë këtë përshtypje se këtu kemi me të vërtet një dëshirë për të vetë hynizuar njeriun, por pasoja e kësaj do tjetë vdekja e njeriut, do tjetë humbja e njerëzimit krejt. Kujdes, idhujt kërkojnë sakrificat njerëzore që të flijohet njeriu. Sikur se komunizmi është dukur një gjë fantastike, një çlirim, revolucioni për njeriu, për të krijuar njeriu e ri. E çfarë ka prodhuar? E në Shqipëri e kemi njohur shumë mirë. Ideologjia e njeriu të ri komunist ka shkaktuar humbja e njeriut, ka shkaktuar vdekjen e njeriut, flijimin e njeriut.
miljonet, miljonet njerëzit kanë qenë vrarë në emër të kësaj ideologjisë në Rusi, në Europë lindore, në Shqipëri, në Kinë, në Kambogjë, në emër të njeriu të ri komunist, sa njerëzit e kanë vrarë. Edhe unë jam I bindur se ka rrezik që në emër të këti njeriu të ri transhumanist, që te I kalon në kufizimit njerëzore, e që bëhet krejtësisht pa Zotin, pa Krishtin, jashtë ligjit Zotit, ne do të ka rrezik që ne jemi dëshmitar për eliminimin, për vrasjen e milionet njerëzit, vetëm për fakti që do të promovohet sigurisht për shkak të eugenetike këtë ide që vetëm ata që janë mirë mund të mbijetojnë edhe që duhet të kufizohen lindje, vetëm nga ana e projekti eugenetik do të bëhet një propagandë jashtëzakonshme për kufizimin e lindjeve. Njeriu si I tel do të shifet si një kërcnim, ka një ideolog I transhumanizmit, Kevin Warwick, që ka thënë nëse ju refuzoni që të jeni shtuar, enhanced, që të jeni korrigjuar nga ana teknologjike, mirë, ju mund të qëndroni kështu si që jeni, homo sapiens, por të dini se ju do të mbeteni si një majmun për ne, sepse njerëzimi do të përparohet, do të shkoj për para. Kështu, rreziku është I madh, por transhumanizmi social ekziston që tani me gjithë ajo atë që bëhet për shembull në lidhje me riprodhimin artificial, me mitra me qera, flitet edhe për mitra artificiale, për, si thash përpara, martesa homoseksuale, për politikat, për kontrolin total të demografisë, të lindjeve, shkatrimi familjes, shkatrimi I riprodhimit natyror të njeriut, edhe favorizimi I gjithçka shkon përtej natyrës, transseksualizmi, transgender, që të ndryshosh gjinin tëndë seksual natyrore, gjithë kjo shkon bashk me këtë projekt transhumanizmi. Tani një fjalë vetëm që të kuptojmë nga ana historike, nga vjen kjo ideologji. Mund të themi se është një përmbledhje, një shkrirje të shumë rrymave të mendimeve filozofike moderne, që shpeshherë janë mendimet ateiste, për shembull, pozitivizmi shkencor, që fjala e fundit e ka shkenca, që vlera absolute është përparimi, zhvillimi shkencore. Pastaj hedonizmi, vlera më e madhe është lumturia toksore, është knatësia, është shekularizmi, immanentizmi, do më thënë nuk ekziston një jetë e përtejshme, ne duhet të kënaqemi, duhet të fitojmë lumturin në këtë botë, ashtu quajtur higjienizmi, higjienizmi, dhe më thënë një kult për shëndetin, e kemi njohur edhe gjatë Covidit këtë, që vlera më e madhe që ekziston është shëndet, shëndet të mirë. Pastaj, sigurisht, evolucionizmi, ideologjia e evolucionit, në kuptim edhe ateist, që në fund fundit njeriu është vetëm një produkt I zhvillimit, edhe tani me përparimet e veta, me shpikjet teknologjike, njeriu mund të shkoj për para edhe mund të tejkaloj vetë njeriun. Pastaj është utilitarizmi, mendimi që është nën këtë ideologji, utilitarizmi duhet të përqëndrohemi me atë që na shërben në këtë jetë. Edhe një fjalë fundit, unë do të thoja se transhumanizmi është fryti I dy revolucioneve, I revolucionit të 68 edhe revolucionit të 89. Me 68 është revolucioni kulturore më I madhë që ka ndodhur në historinë botërore, edhe më antikrishten, sepse kanë bërë si një shkrirje mes Marxit, Freudit edhe Nietzsche's.
do më thënë marxizmi, psikanaliza edhe Nietzsche, vullneti pushtetit që bashkohen. Këto tre filozofet nuk ishin asgjë për bashkët përveç ateizmit, por është antropologia marxiste që bashkohet me antropologjin psikanalitike që e shef njeriun si një qenje që kërkon kënaqësi, edhe me vullnetin e pushtetit, me kultin e vetkrijimit të Nietzsche. Edhe në fund, revolucioni 89 ka qenë revolucioni liberale, ku ka qenë shkatruar sistemi komunist, por një kohësisht ka hapur derën për libertarizmi total. Është një liberalizm, një kapitalizm absolut që ka prodhuar atë që ne kemi njohur, që është një zhvillim i një anshëm nga ana të kapitalizmit financiar në nivel global, që pastaj ka shkaktuar edhe krizën ekonomike të mërshme të vitin 2008-2009, edhe këtë liberalizmi nuk është më një liberalizm të shekullit 20, shekullin 19, që pohon të vetëm lirit kryesore të njerëzit, por është një liberalizm absolut, është libertarizmi individualist. Edhe gjitha këto frymet, gjitha këto rrymet ideologjike, me një farë mënyrë bashkohen në transhumanizmi, që ka dëshirë për të prodhuar një njeri të ri, një njeri që te i kalon në natyrën njerëzore, ku gjithçka bëhet një produkt tregtie. Gjithë trupi im do të jetë një asemblazh gjymtyrësh artificiale, edhe që unë mund të ndryshoj kur unë e kam dëshirë, edhe që unë jam vetë një objekt për performancë, për suksesin. Unë do të thoja se transhumanizmi është kulti i performance, kulti i suksesit. Edhe rënja e gjithë kësaj është ajo që Papa Francisku në enciklikën e vet Laudato Si e quan antropocentrizmi i devijuar. Antropocentrizmi mund të jetë një gjë e mirë, humanizmi i krishten e vendos njeriu në qendër, por në qendër sepse është krijesa e Zotit. Por kur njeriu vendoset në qendër, pa Zotin, atëherë kemi një antropocentrizëm i devijuar, që në qënë kah ajo që unë e quaj antropokraci. Antropokraci është pushteti i njeriut. Njeriu synon që të ketë çdo pushtet mbi vetën e vet, edhe këtë është një katandisje krejt të njeriut.